40 vjeçarja Shpresa Shima ishte duke pritur furgonin e arsimtarve për të shkuar në shkollën nënvjeçare të Bushatit, aty ku ajo jepte mësim, por fatkeqësisht një makinë, e cila po vinte me shpejtësi nga Shkodra në drejtim të Bushatit, e ka përplasur atë, duke e hellur disa metra tutje, e përpasoi, ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Ngjarja rënd ka ndodhur rreth orës 8:30 në qendër të fshatit Bushat, ku mjeti tip Mercedes-Benz me targ AA908LZ I drejtuar nga shtetësja AV38-vjeçe, banuese në Melgush, e ka goditur 40 vjeçaren Shpresa Shima, me profesion mësuese. Lidhur me ngjarjen, një banor I Bushatit I afërm me viktimën, tregon se ajo po priste në rrugë furgonin, si çdo ditë, mirë po kur ka marrë vesh për vdekjen e saj, nuk e ka besuar. Arsimtarin Bushat, beqaresh, po vllo, jetime, po baba, po nën, po vllo, po motra, rriti të mëogjen e vet me fëmijët e vet. Aksidenti unë nuk jam ken, aktualisht u erdha, mos I mlem runën, të shiqivet vet, kja ken të prit fugon me I pun. Po di më çamë thon, të rrugë drejt është, nuk mund t'ja vëm gishtin, po ken prezant, po po. Rreziku I saj që me dek, se kërkosh nuk den me të myt. Ndërkohë drejtuesi I mjetit ka qëndruar në vendin e ngjarjes, derisa mbërriti policia, e cila ka bërë me pas shoqërimin e saj në ambientet e drejtorisë vendore të policisë Shkodër për veprime të mëtejshme. Ende nuk dihen shkaqet e këtij aksidenti, teksa policia në vendngjarje po kryen veprimet për sqarimin e rrethanave dhe shkakut të aksidentit.